Edona Osmani te Beer and Wine Festival. Nëse është një festival që kërëm kone vogël konë vujt që s'më isha me shku, s'më isha me i, u konë Beer Feste. Edhe përorganizohet ku me ditë që soa vjetë. A mu me ditë cëllin edicion jeni të organizu këtë vetë? Po, në fakt, kemi përmbi 10 vite që organizojmë. Është diku edicion i 14 që... I 14 Po, organizohet këtë vetë edhe është të vërtet, ka shumë të mitur që presin të dera, apo që patjetësht nuk lejohen me hi. Sa është mosha që lejohet në Beer Fest këtë vetë? Mbi 18 vjeç, vetë që në raste ku i kanë 17 vjet edhe jam prezencë të ndonjë familjari më të rritur, që shoqërohen me grupe, atëherë lejohen edhe 17 vjeç. Por ndryshe jo, pa dokument identifikimi, nuk lejohet askush. Ku ka me umbajt? Ku për organizohet këtë vetë? Në fakt, gjithë vetë organizohet mbi plato, te Palati Rinis. Atë mendojmë që është pjesa më përshtatshme e Prishtinës, ku mundet me organizu një festival. Qka është interesant në Beer Fest, qdo vetë ka performus të ndryshëm? Po. Kush ka me kohën këtë vetë? Këtë vetë do të hapim me Dafina Zeqirin, do të ketë shumë këngëtar tjerë, është Janina, Klajdi, Haruni, Bruno, Thridocat, pra, do të ketë edhe shumë artistrinë, si që janë David Dreshaj, Liri, Tandara, e plot tjerë. A kësa ka me kushtu hymja, kësa ka me qenë me bileta? Po, në fakt, hyrja është vetëm e bileta. Bileta të shiten online. 5 euro është bileta për 3 dit, të thot është bilet 3 ditore që bilet vetëm një herë. Po, pas kërkesave të ndaja që kemi pas këtë dit, nga sot i kemi vendosë edhe 200 tem tizga, ku shiten biletat edhe fizikisht. Një është rruga bejt e krethi, edhe në shesht e Ministria Kulturës. Sa kushtë një bilet? është bileta 3 ditore, 5 euro për 3 dit, të më thamë. Po du me të pytë edhe për brendet e birës. Tash nëse është vendi i birës edhe vendi i verës, a ka shumë brendet që më bashku këtë vetë në festival për me qenë, me prezentu brendin e tyne, që me pas edhe variacione sa ma shumë për dirisa veç është festival? Po, janë bi 20 brende vendore dhe të huje, që do të kenë hapsire në tyre për me i shërbuj produktet e tyre dhe për me i promovu pse jo. Produktet janë me qmime promocionale, duke fillu bra prej 1 euro, mund të shërbujen me bira ose me vera vendore dhe ndërkomtare. Nësë më lihot me përmendjen Stone Castle, Tuborg, Glashko. Okej, performans të ndryshëm, bileta kreditore. Kjo është edhe faqja Rare Travel, ku munden mi ble biletat online, përveç atyre dy mundësive fizikisht që i kemi hapë. Tash kemi një ofertë 28 orëshe, që nëse i blenë 5 bileta, kushton 20 euro. është ofertë që blenë deri nesër, mbrëmje, edhe nëse ka grupe familjare ose shoqërore që kanë interes me shku bashkë, atëherë munden një prityre me fitu në falas. Qysh për do këtë interesimi njerëzve dhe rriqtash? Apo pritet me pas njerë se e di që gjithmon ka njerë në festival të birës, po qysh për pritet këtë vetë me këqe? Edhe këta gjashme veçartë që të kanë qefë, vera, dojnë dyqysh me hi... Po, në fakt, po interesim... A kanë pas kontrol të hymja? Po, pa tjetër, kontrola është gjithmon është sigurimi që i krynë kontrola, do të thëtë e kontrolën e ka dokumentet e identifikimit, edhe nuk lejohet me pas... qantat në dhoja, ose qantat shpinës, vetë qantat dorës, gjithashtu nuk lejon edhe me pas pajisit tjera cilat munden me shkaktu panik ose rrezik të njerëzit e tjerë. Për këtë arsye, edhe biletat janë një form kontrole, se kur të kontrolohen se cili është pajis me bileta, sigurohemi që edhe nuk i kanë këto mjetët që janë të ndalume. Për me i pas, normal me prish festën e njerëzve tjerë. Po, se njerëzit jënë prirur që kur ka kësë organizimet tila, me ose pa doshje, me këti ju panik të dikush tjetër edhe pse ju dhe me prish. Jënë afru ditët, 13 qëshori edhe 3 ditë, për du me ditë ku jeni me përgaditja, jeni afru gati, besoj që gjithë shka keni gati, ju veç po i priti njerëzit. Në fakt, tash kam bitë veç edhe
pjesa teknike që është u rregullu, 30 e fundit janë më intensive për neve, edhe jemi të punu maksimalisht që të ajte në orën 17, kur edhe fillon hapja, pranimi i vizitorve, me kanë gjithçka gati. Kontaktet me artistat kanë përfundu, gjithë janë konfirmu, po ashtu edhe artist trin ka që kanë shprej interesimin me kanë pjese këti festivali, për shkak se festivali ka edhe për qëllim afirmimin e artist vetrin, këngëtar vetrin, që dojnë me debutu në sken përveç pijeve. Vlen me cik që për vizitorët ka me pasa dhe lojrat të ndryshme. Ok, ka aktivitete tjera përveç koncertet. Po, mundën me lu cornhole, mundën me lu beer pong, është loja me goma, vrapimet, është këndi i veçantë për lojrat që mundën me i... Me i bo. Shumë interesant. Nështë a ka pas nevoj Kosova për një kësë si festivali që është ma atraktiv pak? Po, unë mendoj që me si popull jemi si rinë, kemi më shumë rini edhe mendoj që interesimi ty në është mjafti madhë për me pas një pjesë ku mundën edhe me i provu pjetë, me pi pak, me lujtë, me kalu ko me shëqni, më knaqë me muzikë, gjithashtë muzika është zhanreve të ndryshme, dhe të thëtë ka artist ndryshme që performojnë mrena ditës, përshkak se festivali fillon gjitho dhe t'i hapë dyrt për orës 17 deri në orën 24. Edhe për këtë arsye ka zhanre të ndryshme, ku se cili mundet do shta me gjithë vetë. Që është interesant për Beer edhe Wine Festival, festival është që është japën për këtë moshat, s'ka target mosh, për mundët marë dikush edhe nëse ka mosh matë madhe, po mundët më lidhë me shëqni. Po, përveç të miturve që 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 thash, mundën... Qa për di, s'kom qa ju bëjë, rritë në. Edhe pak të presin dhe sot rritën. Unë e kom pas vetë që t'hallë dhe që ashtu e nisa bisedin me ty se e majnë me vetër të një 50 veqare të u munu me i ilegalisht në Beer Fest. Përshëtë që unë ju uroj shumë suksese këtë vetë edhe besoj me shku gjithë shka mirë dhe që keni planifiku jo. Fajnë dhe që më letin atër, unë e ju presë tajten të nisim bashkë edhe pëse ju marë këtu. Falemderit, falemderit shumë. Trafja. Shumë mirë, një organizim i cili...